Një aksident automobilistik ka ndodhur në aksin nacional Korçë-Pogradec. Mësohet se një furgon policie i Kufirit është përplasur me një automjet tjetër në afërsi të fshatit Petrush. Nga përplasja e mjeteve janë shënuar vetëm dëme materiale. Si pasojë aksidentit, është dëmtuar dhe muri rrethues i një banese pranë rrugës nacionale.